shtetit dhe hasha, Mike. Dhe gjazmohet buxheti i shtetit me një 500 euro dënim. Dokumentat. Se bëm dalë? Hajde me dokumentat, ma frek më bëm për tere. O, idiot! A e shëf kush jo? O, më bëm... O, o, shëf! Ata i... Falë se... Ta përliva rabën pak. Gjo të kam. Në rast par, shpejtoj shumë. Gjitha atë hof ma kënë dalë, bile në të kuqën këmë hi. Do me thonë punë këmë patë. O, shëf, po unë për taj bej pata se te hinin të kuqën, dhe vëj edhe një budal dhe hijen të jeshilten, cua pa të bëhi. Hes, hes bu më bëj, më farë, hes të vendi. Më farë.